22 vajza dhe 22 djem nga qytete të ndryshme të Shqipërisë si edhe nga diaspora janë bërë pjesëmarrës së një aktiviteti të rëndësishëm që për Durrësin është kthyer në traditë. Miss dhe Mr. Durrësi është konkursi i bukurisë që ka nisur përgatitjet për fazën finale. Një aktivitet shumë i rëndësishëm ky jo vetëm për evidentimin e bukurisë të rinjve, të cilët aspirojnë për të qenë pjesë e botës së spektaklit dhe modës, por edhe për të evidentuar vlera tradicionale dhe kulturore të vendit tonë. Për gati 2 javë, konkurrentët kanë qëndruar në qytetin e Durrësit. Ndër aktivitetet kryesore të kryera nga të rinjt janë së pari përveç provave standarde në ecje dhe qëndrim, edhe të gjitha llojet e valleve të mrekullueshme të vendit tonë. Gjithashtu në ditë të caktuara ata kanë praktikuar edhe se si të përgatisin gatimet tradicionale shqiptare. Në këtë mënyrë tek të rinj zgjohet krenaria dhe dashuria për traditat dhe kulturën vendase. Kjo më duket një eksperiencë e re dhe mjaft interesante sepse asnjëherë nuk kam marrë pjesë tek misi që më mbështetet tek tradita dhe kjo më duket mjaft interesante për të treguar dhe të tjerëve traditën tonë, veshjet, çdo gjë. Madje kemi marrë dhe receta tradicionale dhe më duket mjaft interesante. Jam tepër i kënaqur dhe ndiem tepër i privilegjuar që në këtë kompeticion profesional të parë vetën dhe gjithë bashkëpunëtarët e mi të vendit tim, qytetit Durrësit dhe jam tepër i emocionuar për finalen e madhe dhe shpresoj që ka për një eksperiencë tepër e bukur. Më pëlqen shumë sepse është me veshje tradicionale. Ndihem shumë e kënaqur që marr pjesë në Miss dhe Mister Turizmi. Jam vërtet i kënaqur që po marr pjesë në këtë kompeticion, pasi vjet edhe trashëgimia kulturore të gjithë vendit, sidomos Dibrës. Unë jam shumë emocionuar për finalen, gjithashtu. Shpresoj që dalim sa më mirë gjithë. Kjo është shumë e veçantë për mua sepse marrim pjesë nga gjithë vendet e Shqipërisë. Dhe jam shumë e lumtur, shoqëria është shumë e mirë këtu. Kam marrë pjesë në disa konkurse bukurie, por këtu është një kompeticion i veçantë dhe mendoj se jam e fat që jam pjesë e këtij kompeticioni. Është kënaqësi që marr pjesë në këtë edicion në Miss Turizmi 2018. Miss Turizmi është ëndra më e madhe që mund të arrinte çdo gocë dhe për shkak të mbështetjes në kulinari, në artizanat, në kulturë, në gjithçka. Janë vajza nga qytete të ndryshme dhe jo vetëm Durrësit siç ishim më parë. Dhe ju uroj vajzave shumë sukses edhe djemve. E tërë kjo punë lidhet fort edhe me përkushtimin e Muzejen Kondurit, e cila ka dhënë tërë kontributin e saj që ky aktivitet të mos mbetet thjesht një konkurs bukurie. Vendi ynë është ka një brez shumë të bukur, po ky brez me këto ndryshime të mëdha globale duhet të këmbgulim, të vazhdojmë të rjetësojmë këto vlera, të evidentojmë, e pse jo? Të gjithë vetë konkurentët, shikusit, gazetat, ekranet, donatorët duhet jenë krenar për këtë bukuri dhe për këtë trashëgimi, se në fund funit na bën krenar. Këto konkurse bukurie, përveç se zgjedhin më të bukurit fizikisht për të përfaqësuar Shqipërinë, përçojnë edhe vlera shumë të mëdha njerëzore dhe emancipuese. Nata e madhe finale, e cila do të përzgjedh Miss dhe Mister Turizmin, do të jetë më 26 korrik.